Përshëndetje, do aty pyesa se sipas vendimit të Këshillit të Ministrave numër 638 në vitin 2015, ju saktua tarifat për kase dhe tha që këta tarifa nuk do të ndryshojnë gjatë vitit apo jo? Tarifat shkollore të përcaktuara sipas vendimit të Këshillit të Ministrave në vitin 2015 do të ishin të pandryshueshme edhe në vitet pasardhëse apo jo? Po pres përgjigjen tuaj, po apo jo? Da të di a ka ndryshuar ligj, dhe më thënë, a janë rritur tarifat nga vitin në vit, dhe në vitin 2018, atërë si shpjegohet fakti që unë në zënë se degës finansë kontabilitet, në ligj duhet të paguaj 300, dhe duke që se janë vitit 2, unë paguaj 320, nuk e di, dhe më thënë, kush nga duhet më përgjit e rektorja, apo ju, zëtë kërministër, por po ju them që ligji nuk është se zbatohet si që duhet, sepse dega finansë kontabilitet kursi i parë ka tarif 350, unë kursi i dytë kam tarif 320, dhe kursi i tretë ka tarif 300. Një kjo dhe dyta. Rektorin a njoftoj ne që do të ketë mbledhje me studentët dhe rektorin pedagogë dhe nuk na ishte njoftuar fakti që do vini ju zotë kryeministër dhe nuk më pëlqeu fare një mënyrë e tillë porçarje që ju po bëni. Ndaj, unë po ju them që jam sot e parë që po braktis këtë mbledhje sepse ne nuk na ishte njoftuar që do kishim mbledhje me ju. Faleminderit dhe kalofshi mirë. Dhe shpresoj të kem përgjigje për pyetjen tuaj sepse tarifat po rriten dhe nuk e di kush do të më japë ju apo zot rektor. Po, ku e bërt? Më falë, ku e për përgjigjen së? Për përgjigjen fakti se për tarifat janë rritur dhe ligji nuk po zbatohet. Përgjigjen ku e për duke ikur? Ma të ma thone ju dhe t'ik pastaj. Sa të them unë. Sepse mënyra që... Po, më falë, ku është pjesa për dorë drokidje, kotë për kërështet? Pjesa sepse rektori po nga gënjene dhe nuk nga tha që ju keni mbledhje dhe rektori po nga gënjene dhe po nga rritë tarifat. Një sekundë, unë nuk e di pjesën rektori dhe rektori fletë për vetën e vetë. Në moment që ju jemi autonomi universitetit dhe du të kontroloni këta autonomi, a zbatojnë apo jo, pas e këtë kam dhe autonomi universitetit. Mirë, barove? Apo akoma? Ta shofim? Si ta shofim? Në protest nuk ndryshojnë rregullat e mirësjelljes. Këto janë të shkruara para nesh dhe duhet i respektojmë. Më bërë pyetje, po përgjigje mund të thuash çfarë dësh. Edhe ju që duhet të rkisni, nuk jeni absolutisht detyruar të rrini nëse nuk doni të rrini. Por një gjë po e them. Jo se kam parë, por nëse më ndihmon dikush nga Lidhja Trokisti, ta gjej në histori, këtë që bëni ju, unë do ju isha shumë mirënjohës. Në histori, në një vënd, në një shekull, kur do qoftë, një gjëtë njashme, unë do isha shumë mirënjohës se do thosha të paktën, kjo nuk është era e parë që ndodhë që student të ngrihen në protest dhe të refuzojnë të diskutojnë dhe të i trëmben vetes tyre për të konfrontuar argumentat, opinionet dhe për të thënë gjitha gjërat haptas. Megafoni e kam përdorë dhe unë. Dhe fati im është që këtu ku jeni ju, unë kam qënë. Këtu ku jeni ju, unë kam qënë. Edhe në protest, edhe në megafon. Këtu ku jam unë, ju base do vini. Po këtu ku jeni ju, unë kam qënë. Dhe për të them, megafoni është shumë i nevojshëm kur së të gjonë njëri. Po në momentin kur aji cili ti bërtet me megafon, ose palës cilës ti i klif me megafon, thot, oke, të gjova, tani hajde ulemi. Ti thua, jo, nuk ulem, aty pase ka i problem me ty, jo me palën tjetër. Bie dakord, zbie dakord, kjo është temë tjetër. Por, refuzimi për të folë nuk është argument, e folura me
forcë, pa argument, nuk është vlerë shtuar, dhe në fund të ditës, në fali që po e them, po mua më duket që jeni shumë largë nga ata studentët e ati dhjetori tjetër. Po e disa largë jeni? Të mërë si largë. Sepse ata studentët e ati dhjetori tjetër unë ngritën kundër një regjimi që nuk dije se qa mund të bënda. Edhe mund të nxirë të tankët në rrugë. Pavarësisht se mbrapa mund të themi që ishte i dobët e tjere tjere, po dhe mund të nxirë të tankët në rrugë. Unë ngritën kundër një regjimi dhe qa kërkuan, unë ngritën në mënyrë paqësore, pa tjetër, qa kërkuan? Kërkuan të flasin në tavolin, të kërkuan që regjimi të ulej në tavolin. Dhe i vajten për balë përfaqësuesit më të lartë të diktaturës dhe ja thanë çka kishin për të thënë. Në fund fare, fituan. Tani, unë e kuptoj shumë mirë që mund mos bijem dakord. S'ka si problem. Por ama, që mos flasë. E si me ndoni ju të zgjidhni problemet duke mos folë? Dhe si, me atë variantin plotëso këto se të të flasin, asjerë. Asjerë. Dhe vetëm kaqë, por rizikoni të humni me duar të uaj diçka që e krijuat vetë. Që e krijuat vetë si burim i një energjie të madhe pozitive për universitetin. Dhe tani më falni, nga gjithë që atë gjohë unë këtu, qartha në paraforsit, kam 5 pikat shënuara, asnjëra nga këto nuk është të 8 pikat. Asnjëra. Qa do të thotë kjo? Do të thotë që problemet janë shumë më të gjëra se sa ato 8 pikat. Doni ti i trajtoni? Plus, kjo universitet, si çdo universitet tjetër, ka specifikat e veta. Pra, 8 pikat dhe të tjera pikat që mund t'jenë të rëndësishme për të gjithë njësoj, nuk mjaftojnë, sepse kur shkon tek një universitet, ka specifikat e veta. Kur shkon dhe i tjetër, ka specifikat e veta. Kjo universitet ka specifikat e veta. Studimet tuaja kanë specifikat e tyre. Doni ti trajtoni këto? Apo doni duar drokisni kur qohet tjetra dhe thotë unë për dalë jashtë? Qa është kjo? Pusho, pusho ti. Po ti dilë, s'ka problem. Nuk ka si problem. Të, aha, mirë. Tani, ka kërkuar fjallin a ideali atje, përsa i përke... Përsa... Ja, urdo. Përshë e sigur që nuk zgjidhi gjë duke dalë. Tani, për tarifat, për pytin e tarifave, po unë e para punës i erë vumi regull, e vutë vetë, doni të ndryshojmë, ndryshojmë, unë ju thashë, flisni ju për para, pas ta i flasunë, që të doni të bëjmë pytje për pytje, e bëjmë pytje për pytje, po unë dëshiroj që të flisni ju të gjithë, e bëjmë me grupe pytje, që mos bëhet shumë e gjatë, po nuk mund qohë dikush me mikrofon dhe thot ashtë mu përgjishti mua. O dhëm regullin që bëhet një blok pytjesh, dhe duron se cilit mbaroj, ose e vëm pytje për pytje, ose si doni ju. Si e doni, që se doni pytje për pytje, unë përgjigjem, i përgjigjem dhe pytje për pytje. Nuk mund të thymë një regull, që ose shumica pranon këtë regull. Që ose ju doni të bëjmë pytje për pytje, janë 5 shënime që kam marrë, unë mund të përgjigjem. Që ose doni të bëjmë në basi ju të flisti, si doni. Ma thoni, unë jam okej, si doni ju. Si doni ju. Unë kam marrë të dëgjoj, sepse keni 14 vit që bërtisti, po nuk flisti. Tani, është mundësia për të folur dhe të dëgjoj. Qa keni për thënë gjitha, qa di t'ja u them, e di, qa se di dhe u them këtë nuk e di, por do ta qoj shënimin në zyrë dhe do të marë përgjigje nga ata që e din, dhe do këta e mbraba dhe u them po, kjo është shu, dhe bitë gjitha edhe ju të dinit sëqaruar se qa halli ka mund që u them duhet të dialogojmë. Shurë, doni të vazhdojmë pytje për të përgjigje më këtyre që u thanë. Mërë pritje, mjep një këtë përgjigje, që më soni pasaj kësë lëmë e folë. Doni përgjigje apo doni të pysin? Pytje përgjigje tek për tek. Oke, shumë mirë. Atere, për atë që në gjithi vajza për tarifat, flasë i rektorit.